Dikur fliste për Kosovën e emër të ushtrisë më të fortë në botë. Një dekadë më pas ai po bën një gjë të tillë me kollare civile. Okay. Any longer have airplanes and tani nuk kam avion dhe ushtar në komandën time, por jam i gatshëm të mobilizoj ide, teknologji dhe kapital të bizneseve. Besoj që është më e këndshme të prodhojmë vende pune dhe zhvillim ekonomik. Në një intervistë për Klan Kosovën, generali amerikan tha se marrja me çështjen e Kosovës, sa ishte në uniform, mbetet pikë kulminante e karrierës së tij. Ishte sfida më e madhe e aftësive të mia të leadershipit. E këtë luftë që e fitoi dhe pavarësinë e Kosovës që erdhi 8 vjet më vonë, thotë se nuk mund ta kthejnë as politikanët e serbisë, të cilët jo rallëherë shfaqin ide radikale rreth çështjes së kufive. Mendoj se disa njerëz i mbajnë këto ide për shumë gjatë kohë. Këto ide duhet të zhduken fare. Mendoj se zhvillimi ekonomik do të zhduk këto ide që për mendimin tim janë reaksionare dhe negative. E janë disa ide për zhvillim ekonomik ato që sollën Clarkun në Kosovë. Madje i po bën përpjekje për të investuar këtu. Jemi të interesuar të investojmë në Kosovë. Ju keni burime të ndryshme natyrore, ndër të tjerat edhe thëngjillin, dhe shpresojmë që të ndërtojmë strategji të duhura në mënyrë që të zhvillohet edhe kjo pjesë e ekonomisë. Kompania NDVT që udhëhiqet nga ai u raportua se komo